Pare lajmëron mjeku, reduktoni kripën 5 gram në dit, shpëtoni nga sëmundjet. Mjeku Alban Ylli ka thënë në një intervist se reduktimi i kripës me 5 gram në dit do të na shpëton nga hipertensioni dhe sëmundjet mundjet cerebrale. Nëse do të ulim kripën në nivellet 5 gram në dit për person, ne do të kurseni me mira vite jetë të shëndechme në Shqipëri dhe miliona në botë. 5 gram është reduktimi i organizatës botërore të shëndetësisë u shpreh Ylli. Ai tha se janë disa vende të rralla në Europë që konsiderojnë se 5 gram janë shumë dhe është e pa mundur ta ulin, por si do qoftë është arritur një konsensus me këtë metod në Shqipëri kur se 2000 vite jetë të shëndechme.